Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vjon që denoncoi dhe të sulmoi kryeministrin Edi Rama duke akuzuar për vjedhje të shqiptarëve, të cilët sipas tij nuk sigurojnë dot bukën e gojës. Në një status në rrjetet sociale, Basha thotë se Edi Rama është artist i mashtrimit dhe se zgjidhja e problemit është vetëm largimi i tij. Varfëria, papunësia, mungesa mundësive vijnë nga gabritja që po i bëhet Shqipërisë nga Edi Rama dhe një grush klientësh. Paratuaja, paratë shqiptarëve po i vjedh Edi Rama me familjen dhe miqtë e tij. Pasurën të mpushtetshmit dhe të pasurit, varfërojnë njerëzit e thjeshtë dhe të pambrojtur. Miliarda euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama në këto 6 vite. Të gjitha kanë përfunduar në xhepat e tij ose janë shpërdoruar për tekat e tij në fasada dhe luks, ndërsa shqiptarët nuk sigurojnë dot bukën e përditshme. Mëtej Basha shkruan: "Shqiptarët janë pa punë sepse ekonominë dhe mundësitë ekonomike i kanë marrë oligarkët dhe klientët e Ramës. Edi Rama është artisti i mashtrimit. Çdo gjë që ka premtuar, çdo gjë që ka thënë, ka qenë mashtrim me qëllim për të vjedhur. Çdo projekt, program dhe politik është mashtrim për shqiptarët në shërbim të oligarkëve. Që të shkrim ekonominë dhe të hapim vende pune dhe mundësi për çdo shqiptar duhet të largojmë Hajdutin Psiqik dhe bandën e tij grabiqare. Hajduti Psiqik, Ramaik, Shqipëria si Europa", shkruan Basha. Sulmet e liderit demokrat kundër kryeministit këtë verë kanë qenë nga rrjetet sociale me akuzat dhe denoncime, ndërsa ende nuk dihet konkretisht se cili do të jetë skenari i opozitës në vjeshtë, tani që nuk janë në asnjë institucion qendror dhe atë lokal.